Në mandatin e parë, ne kur e filluam mandatin e parë, kishim afër 3 milion euro e gjysëm borxhe. Tash kemi afër 5 milion euro borxhe, do të thonë borxhet janë rrit, por e keni parasysh, ka qenë periudhë pandemisë, ne nuk kemi ndërpre me investimet, edhe pse pagesa e tatimeve në atë periudhë ka qenë shumë më e vogël. Ndërtimet prej ku komuna merr një kuantum parash që i vinë komunës të ardhura, i kemi pas për shkak të pandemisë nuk ka pas ndërtime gati se një vit e gjysëm, ne kemi vendosur që të shkojmë me investime. Mos ndalemi atë që e kemi planifikuar, që e kemi pas në programin ton, ta vazhdojmë. Dhe mendojmë se tash me digitalizimin dhe me vendosjen e një sistemi të ri digital për pagesën e tatimeve, ku kemi pas sinqerisht pagesë shumë të vogël dhe i kemi mbyllë syt për shkak të situatës me pandeminë, tash do t'i aktivizojmë dhe do të kërkojmë që qytetarët ta paguajnë tatimin, sepse me pagesën e atyre tatimeve ne i bëjmë të gjitha investimet.